أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، نعمل نزول شوز الشردو ولديك دور نزول المشندات التطميرة ستركم بكاتي طول محمد صلى الله عليه وسلم Bine ne fie cu șoc cât e de putin prezentat, vezi că obra Sela Oare cum ar fi la tot e mai prărat, unul tonă cu mira, ne-ai toate, ne-am și loc rășită de gabime tonă, e doft, e cum o întâi sot, mă văd mie să vădești, mă întâlnesc, mă văd mie să-ți sot, mă arăt, mă văd mie să-ți vânia. Sot e mai poft, pe atyre tu iep dobi, pe cilăs ca dobi, iep priduri pe cilăs ca dobi, dhe gjithmonë të bëmë për atyre që e duhet diturinë, në mundohen të përfitojnë për diturisë, e se nuk arim gradën atyre që din të patin simpatizant atyre që din, kam pështyri se në këto kohë të shenë shumë marë, në këto kohë për njerëzit realisht në duhet të din për diturinë, të simpatizant të diturisë, për është që gjithmonë. Dhe Zotin apo për atyre që e duhet diturinë, duhet të shtojnë informacionën e tyre në fejë, mos mjaftohen me dëshirën e mirë, por të kemë një par bagajë, në thëmë, bagajë cili justifikon të dëshirën e mirë. Ne po flasim për jetën ative cilën krenohemi, jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që jetën mbushur plot me ngjarje, plot me mësime, një jetë cila ka kaluar në vështirësi nga më të ndryshme, por nëse cilën prej vështërsive mund të mësojmë, se pak e shumë jeta për sëritë. Në temën e kaluar, folëm për një kapeteje i nga momente dhe stacionet më të vështira në cilat ka kaluar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, është beteja e Uhudit, beteja në të cilën disa nga shokët e Muhammedit alaihi salam nuk e respektuan urdhën e tij, dhe ata u bën shkak që ushtarakisht të humbi profeti alaihi salam. Beteje në Uhudit, i vdesin rrët 70 vjetë në shokët ti, me në krye Hamzaj, Zotin të përkëmën në të, 70 të tjerë në kapën në rogë, ku veta i u plagos në fityrën në ti, në në dhamë të parë, në dëmkuar në mund, në balë, pra ishti ti nga momentet më të vështira dhe cilën, dhe cilat kaloi për Fetja Rejzera, për momente, ku dhe në pasin që e tendi vërdësia i të profetit. Ndërsa sot, do flasim për disa në nga ngjarët që ka ndodhur mas beteje së Uhudit, dhe nisa të vim të beteja e Hendekut, do se ndryshë gjuhët e Ahzabit, që do flasim shala herën që vjen, do flasim për disa në dodi që ngjarën mas beteje së Uhudit dhe në beteje e Hendekut. Unë pahë dhe një nga historitë, e dhimshme dhe vështira që ka kaluar profeti alaihi salam dhe familja ti, është momenti kur hipokritët luajnë një film me mjeshtri shumë të madhe, filmin e të cilin ata akuzuan bashortin e pejgamberit alaihi salam për imoralitet. Por para se të fillojmë të flasim për këtë ngjarje, do të them që ndikimi i Uhudit dhe humbja e Uhudit ka patur mjaftë vështirësi për profetin alaihi salam. Pasi biset arabe të cilët kishin lidhur marrëveshje me pejgamberin alaihi salam, kur parë që muslimanët dështuan dhe humbën në këtë betejë, filluan të rebelohen ndaj Medinës dhe profetit alaihi salam. Disa për tyre i prishën marrëveshjen, disa të tjera bën padrejtësi. Kështu kanë qenë arabët, beduinët, kanë qenë njerëz realisht që thonë shqipnin nga shkon interesi. Jo të gjithë ishin kishën ato pjesën e burrisë, ato pasërtisë. Dhe më njëherë pas betejës së Uhudit, pejgamberi alaihi salam i ndodhën disa ngjarje që arshtuan më shumë dhimbjen e betejës së Uhudit. Disa prej këtyre ngjarjeve ose disa fisa arabe për të mashtruar pejgamberin alaihi salam dhe për t'i treguar kurreshve që ne prapë jemi me ju, nuk jemi me këtë, vinin dhe pretendonin se janë bërë muslimanë. Dhe i thoshin pejgamberit alaihi salam na duhen hoxhallar, na duhen njerëz që dinë na mësojnë fen. Profeti alaihi salam më dërgon. Më dërgon të prej atyre shokëve që ishin më të lirë, por që dinin shpërimin e xhin, dinin diçka nga feja.
Grupi parë të dërgojë ka qenë 6 sahabe, zotë të qofë të knatë me ta, i dërgojë i pejgamberi a.s. të një fis i cili kërkojë, përdemi, djetarë dhe gjallarë, por që gjatë rrugës ata mashtruan dhe i vranë të 6 dhe i vranë të 5, njëri për tyre shqiptojë, a i që shqiptojë i dërguan si pengë në mekë, për të thënë mekës që ne imi me ju, dhe jako është kërkuesi që ne i vranë, shokët dhe miqë të këti njëri, biles njërin për tyre po a bëjmë kurban njëve, sepse këshin të gjuar dhe e kërkonin këtë person në Mekë. Këtë gjuar të Hubej, Zotë Gjoft i Knatë me të kash, se cili për tyre ka nga një histori të dhyshme, kërë dhe gjonë, po historia e Hubej në shkurë të mishtë, është historia një burë që të cili, dhe dhe nuk të kishte fel, as me interes, as me para, po në fel në të deshte me shpirë. Hubej bim në mundir, kur e morën e quen pengë në Mekë, pra ata që e mashtruan pejgamberin se me morën Hudejbi dhe quen si pengë në Mekë, Mekë e lidi dhe e që ishte periuda që nuk vristin do të njerës që ushin periuda e muave të shenë, vristin sa të maroj këtë periud, atëherë ta ekzekutonin, bilis një nga shtëpit cilat e bajtën Hudejbi në dhe në të lidur, u bepasuan në sildje të këti njeriju, ishte shumë pasur, shumë regull nga adhurim, shumë vut, e thoshin, si ka mundësi që këta njerëz, dhe thënë, ka që të mirë, ne të kemi urejtë, të kemi si tush zemrim me ta. U bejme një mundër është e njeri që kur prasën të egzekuën e lidhën, edhe i kryzuën, dhe Ebu Sufjani tha, mundohen i që si të vdekin të jasil një dalë nga dalë, të vuaj, prasën të vdesë, edhe i gjuën me shketë, që që trupi dalë nga dalë për punën goditej. Pastaj, Ebu Sufjani i ndaloj edhe i afrua Hubejbit dhe i tha, të lutëm për hirtë Zotit që ti besonë, më thuaj sinqerisht, a do kishe dëshirë që në këto momente të ishe i lirë të familje e ojë, të mi tuaj, e në bendin tënë të ishte Muhammed, se ne me të kemi i namë, s'kemi me të. Hubejbit dhe betohëm dhe Zotit, ta di se një gjemë që ka hyrë në këmë për Zotit nuk të do të rahatë. E japë jetën time, edhe sigur, ati të posi hyrë një gjemë në këmë. Atëherë Ebu Sufjani tha, e pra shikoni o njerës, nuk kam parë në botë, njerës që ta duan të parë në tyre si që duan sahabët Muhammed Valis. Shumë që dishtë për këtë mund. Por, pas të Ebu Sufjani tha, a këtë dëshirë tjetër për pasën të desë që përlegit, ta vetë të duhet të ligit lirë të falë dyre katë në mazë. Thor që është i pari, i cili ka kërkuar të falë dyre katë në mazë për ekzekutimin, i falë të dyrekat, të regon dy kush që ishte nga prezentet, që më bërë në kërë mështë të marë të njërës. I falë po i zjatë i pak dyrekatët dhe pas i marojit dhe, si kurët mos kisha frikë, se do thoshit e ka kapur frika, pra ndaj zdo më varë, pra ndaj po i zjatë në mazin, do të zjatë se pa frikësish këtë në mazë, sa aqe e ndër ka qire. Por, me ndoma se do thoshit ju, këtë që i ka frikë të mritët dhe justifikohet me në mazë. Atëherë, parë se të vdes, mbërthej nga do që tjenë këta njërës, mos li asë një gjallë për e tyre, për e hituajtë sa duke të ndori për e zemës, ndori për e shpirtit, dhe meka si përreqët ka pas në sakon që kur shqipëshin që duaja shërforë dhe që kjetë shtrejshin barkas, sepse thoshin për shtrej me barkas kalonë për shpirë në nuk të kapë duaja. Një nga ata që ishe i kranishëm në bërë është bërë musliman, të njëri thotë sa herë, mas jem bërë musliman, vjen një moment i saktuar që dridhet toka po që kam vetë mija dhe rësohëm për tokë. Sa herë që kujtoja do vjetë, jarë dhe kam frikë se më ka kapë duaja e Hubejbit ibn al-Mundhir. Kjo ishte një nga njarët të cilat e prekë njështë zakonisht pejgamberin al-Islam, se ishte papesia ka qenë nga cilësit më të ullëta. Imagino, më të në të imarën që të njerës, gjasme për të përhapur fenë, imarën si hodalarë, si djetarë të respektojme, dhe papesisht të vrasësht, e t'i dërëzosh të kurejshet të cilët i ekzekutoni dhe i masakroni, kjo ishte, dhe më thëmë, cilësi shumë ullët. Edhe kjo është tonë dhe më shumë dhimbje të pejgamberit e lesëra. To ishë gjashtë, por i ndodhë një qëka më rëndë se sa kjo, edhe pse pejgamberit se mundohë, gjithëpon t'ishte i kujdeshën të njerëzit që të tush hynin nga rëndë, dikush i kërkoj 70 hafiz, 70 kërëdzumës, për të përhapur islamin një pjesë të gadithu të arabit, një pjesë të fiseve, dhe hyri dikush grand, thas, i kënë dorën timet. Dhe e që ndodhë është se të 70 të gjithë u prejnë në besë dhe faktë 69 për tyre u prarë, ishë të gjithë hafizë. Êshtë grupi i pare, të vetë më të në të përthemi djetarë hafizëve që jam ekzekutuar
dhe kjo ka qenë djalë shumë, shumë e vështirë, për cilës pejgamberi alayhiselam pa që me fisët arabe ishte shumë vështirë të mbaje, do të thonë, mbaje lidhjet, mbaje besën, sepse e kuptonte që ata veshin të japë të bënin kurbane për Kurejshin. E thonin Kurejshve që ne jemi akoma me ju. Pra, shqipnin nga të shkoj nga do të marrë situatë. Edhe kjo vrasja 7 vjetë Hafizit dhe ka qenë ngjarje shumë e rëndë, për para se të ndronë jetë këta njerës të cilët nuk u dorëzuan, luftuan, realisht të rëmërisht, dhe pa në diqka o Zot, vetëm një kërkes kemi për te të regoj pejgamberi të alejhi selam se si kemi vdekur. Dhe të regoj që kemi vdekur të gëzuar me ty o Zot, të gëzuar me Muhammed të alejhi selam. Dhe pejgamberi alejhi selam të i të regoj Gjibrili të shokve vetë në këto momente po ekzekutojmë dhe zërit tuaj. Arabët të aprenë në besë. Pra, situata në Medine fillojë të bëhet mjaftë vështirë. Jo vetëm nga beteja që humbën në Uhud, por edhe nga papisit e fiseve arabe të cilat realisht po shfrizonin çdo lloj rasti. Çdo lloj rasti për t'i treguar Kurejshve që ne nuk jemi në shtruar, akoma jemi të më thënë në krahën tuaj. Nuk ishte vetëm problemi fiseve. Saron Medinja ishte rrethuar komplet nga fiset e tilla. Kjo është gjë e lehtë. Medinja ishte në një qytet i madh, sa një grumbull të ndanimesh. Dhe numri i muslimanëve mund të ishte 1500, hajde 2000 vet. U kishte më masa ka. Fiset kishin një rabë. Pra ishte rrezik, rrezik real. Rreziku më i madh në Medinë ishte lojë që filluan të bëjnë hipokritë. Hipokritë të cilët u tërhoqën nga betejë e Uhudit, rreth 300 për tyre, i lajë muslimanë në barë, edhe pas u këthyën muslimanë, mërë që këthyër në përbetejës e Uhudit në humbje, ata në vend që po themi miqësisht të kërkojmë falje, kështu e pa më të rasysh në filluan të thonë, si kur të kishin të gjuar fjallën tonë, zdo kishin vdeku këta njërës, na vjekesh pra më zajnë, pra ndaj reaguam në të formë. Pra, një loj e pis dhe vjekeqin që në qëto situatë, kë njëri do të atyri vetën si i palarde, njëri i papashu. Hipokritët e shfryzuan shumë humbjën e pejgamberit alayhis salam dhe filluan të fusin frikë mes muslimanëve. Çfarë thoshin? Çfarë sloganesh përhapin? Nuk u tha muslimanëve, sikur ai të ishte profeti i Zotit, a ka mundësi që një profet i Zotit të humbasë betejë? Pastaj plagosën të ai të vitë njerëzit më të afër. Pse kësa rane ju zbitin engjëjt në betejën e Bedrit? Zoti ishte zemëruar me ne, kemi bërë diçka. Ai se dëgjoi fjalën tonë, dëgjoi fjalën trimë. Prapër të tila, me të nëmë fjarë, të tila panik, filluan të realisht disët një pjesë në muslimanve të tremendurinë. Luhatë, për Zotë, Subhanallah, ku ka qenë puna për munafikët, për hipokritët, nuk ka lënë fjarë të tyre pa e sjaruar në Kur'anë. Sepse nuk ka gjë më të keqë për të hapët luhatja dhe dushimi mes njëzve. Edhe i sjaruar të Zotë që engjit i zbretë Zotë, nuk janë engjit ata që ju japim fitorë në njëzve. Është Zoti ju e fitore, e njët bimë për përkraje për mështetit, por prakë, Zoti edhe atë ju mështetit juve, po është i gabimi juve, por për të reguar që ju rrët një gabimi dhe të akujtët gabimi të uve, pas të një Zoti i kjërtonte dhe i kritikonte, nëse do vri do të diste Muhammedin në të betejë, ju do iknit, do linjën fejë, pësa fejë e lidhë me një personë, një profetit, fejë është e Zoti, është njëri, do vdesë si gjithë profetit tjerë, si që ka vdekë, pa nuk është lidhë me me një personë. Pra në gjithdo situatë, Zotë i sjaronte muslimani që të patën, po s'kishin dushimet të tjilë. Një nga momentit e ostacionit ku dhe në patë, leksia e hipokritve, ata të pari të tyre kishin një person që quhej Abdullah bin Ubej bin Selul, është ky person që papë pretendonte të bëhet mbret i Medinës për ditën në cilën erdhi pejgamberi alayhis salam, ku prishin gjithë ëndrat e tij, atëherë të gjithë atë dëshirë për kushtet e kreu në mlet dhe uretje për të përqarë, për të prishur punë muslimanëve. Ishte një betej që me Beni Mustalik, një betej ku që futët, shkoj për Jamere Selam për të kërkuar atyre, si masë përveshën që këshin lidur, të ndimonin financiarisht për shqyër gjakon në dy personat që këshin vrarë gabimisht, dhe si regull që futët duhet të pagonin që këshin po një marveshën. Për gjdo vrazi që ndodhë gabimisht, kur paguajnë parat, paguajnë parat për të shpjur e gjakën, ata duhet të merin pjesë. Si gjithë muslimanë të tjerë, i tha, këtu në atje vetë nga pritë se shkëm këmarin pare të zinë të sjellën. Gjatë kësaj kohër, bërë diskutuar me njërë tjetër dhe tha, nuk ka shansë më të mirë për ta hirë që atë këtë njëri. Ishte ullë për pejgamberin me shpinë, me një murë,
për në vijën e kopshtit. Edhe unë të priste disiumin, dhe thëm, ato të pjesë bravo që të akonë. Në këtë moment, një person tha, ma lini mua se une e mbaroj të këtë pra randa për për njëri tjetrit. Kur ata u pëngati të ajizutëm plan në tyre, të që një burë matë, një kokë në pengamejtë dhe njëzera, nuk ishte pengamejtë dhe vetë, nuk ishte shumë, nuk ishte rrëtë rrëtë, nuk ishte në të, i tregoj që i gjibrili që dërgohë se ata bëjmë plan për pra randa. Edhe të dorim të matë dhe njëre, në thani në tyre, e breve dhe që fotëve, që se diku shu pyet, pse Muhammedi ka dërbuar që fotët prej Medines, sepse ata nuk ishte njëre që mbani në besë. Edhe në atë vend të tri në ta që kishin lidhur një mërveqe dhe respektuar një mërveqe. Asë të mërveqe se ka respektuar. Në momentet më delikate, ata e kanë tratuar pejgamberin e Isra dhe kanë pashkënuar me armiku. Duke u kthyer prej kësaj betaje për në Medine, do të diçka mjaft normale për e cila babonu u gjithkush u rrit dhe ndodhi një problem tjetër. Gjatë rrugës së kthimit, një shërbëtor i fisit Aus, që ishte një nga fiset e Medinës, ishin për musliman ka njerës, nga trodhë një shërbëtor të fisit tjetër, për të mbush rrujt. Si fmi, ishin fmi, djemë të ripë, njëmë nga trohen, edhe dikush prej një për nga shërbëtorët i thiri fisit të ti, në ndimi një ndim, tjetër i thiri fisit ti, edhe a kërkojnë ndim. Njerësit natyrshëm, ishin musliman të ri, natyrshëm kur dëgjonin fjallin ndim, kur bëj fjallë për fisin e ti, të gjithë toreshin për të ndimuar. Po ashtu dhe fisit tjetër u torë për të ndimuar dhe dashi pa dashi u përplasin muslimat të dy fisit e më njëri tjetër. Edhe ishte gati të ndise një betej për diçka qishë arabët, për nuk shumë ishë arabët që mësuar që kur bëj tirje për ndim, ishë ndverë. Dhe profeti Alejra ku pas të gjenë të situatë, ju fori fort të tyre dhe ta, akoma tirni për gjahilije, për fanatize, për ignorancë, e unë jam gjallë akumë në mesin tuaj, dërën një këto se kësa i vjetë ere qëllë. Njëni muslimat, dërën të thirët e gjahilijes, pisi i me njështë të mi, dhe një gradë, që nuk të në shumë me njëri tjetër, vritë njëri tjetër në më në përgjura pa kuptim. Në këtë moment, Ibn Ubej, Abdullah Ibn Ubej, ben që të realisht këto të rëmën e ti, që ta një fjallë shqyshë shumë rëndë. I erdi keqë sepse në momenti që foli pejgamberin e të gjithë shuhet, të gjithë heshtë. Po pa autoritetin që kishte pejgamberi e bi sahabët, bi banorët e Medinës, ta një fjallë nga zinia, nga gjelozia, ta kësa i thonë, u shie e qenin të të kapshoj një ditë. Dhe da thonë që të vijin kënë Medinë, të apresim, të respektojmë, të mbajmë, e bje një moment kënë apohat në mbretë, e të shi në përtetë, më thane, këllon në të aplikasi neve, kësa i thonë, tha, u shqe i qeni, ta e bëjnë dikit të kafshonë. Këtë fjallë e dëgjuam disa prej sahabë, një nga ta ishte Zejdi. Kër dëgjuam të fjallë shokohë të dëmë. Doj se përqamon për këtë fjallë. Dhe të këta për i kamerit e Islam, Abdullah ibn Ubej bin Selul ka thëmë të fjallë. I kërkoj për i kamerit e Islam që ti e autorit të fjallë, dhe tohën në Zotë si kam thëmë të fjallë. Po ti ta dëgjuam një djallë të pejgamberi se në mori fjallën e Abdullah dhe nuk mori fjallën e Zejdit. E rrëtë dhe mëhoj fjallën e Zejdit, që zinë duhu shumë sikle, që do një kënjë shtardu, në sikur aji, kur pak më bohën, Zotë i tregoj pejgamberi dhe e sëram, që aji ka thëmë të fjallën, bërës ka thëmë shumë se sa kaqë. Por të këthejmi në Medine, ka për ta parë, aji se kush është i pari Medines, kush është krenari dhe mbreti Medines, e kush është i poshtruar, do të thënë ti e mërtëtësin e fjallë në Zedin, në nëzori pa mashtrimin e Abdullah ibn Ubej bin Selul. Dhe më thënë, munafikët, hipokritët të duan të bëhen rrezik, mjaftë serios. Dhe momentet më kritike, ata duan të marrë një rolë. Një nga momentet për cilë mund të temi sot është tema e diskutimit, momentet më të vështira që ka kaluar një nga mërë e islamit familje e ti, është se munafikët me kryet të person, Abdullah ibn Ubej bin Selul, edhe pse nuk ka dalë në skenë asnjëherë. Gjithmonë fosë të njerës naive të dinin, ata akuzuar bashorëpën e pejgamberit dhe Islam a ishen për imoralitet. Si që dronë kjo historik e që është sjaruar për alën famnarë. Vire se ta një pjesë, jo në gjithë shijet, një pjesë, edhe pse nuk e bëndë deklarative, akoma i qëndrojnë kësa që a ishen nuk ka qenë shumë nërshë. Niko që Zoti ka zbritur për alën dhe ka sjaruar pas tërtin e nënës besimtar dhe ishen. Prapë se prapë,
dhe obrejtje nga inati që i kam dhe këti personit, dhe përten, menet e tyre akuma bluhet, dhe përten të tila ide dhe vendimit piste. Historia është e tjilë, pejgamberi Islam në gjitha betejat, ku shkonë, të zakonisht njerë të një prej gravë të ti. Kishte rasti që dhe sahabët tjerë benin gravë, më shumë të ju shërbenin gjatë betejat të tjilë. Nësë një dhe kësa betej e ra për shorë që qëkon të ishe, ishte e rejnë shko, dhe thot isha e dobit, sa që? Nga që ju të gjukon dheve, dheve ishte buluar me tendë, edhe zakonisht ku njështë të mbanin tendën, mbanin, të vendosur ishën dhe vej, nga që ishte e letë, se kuptonin do të nëse ajo është apo së është mrenda, a që e letë, ishe koha, të ishe ku akuma si ishim vyrë në mojë, akuma ishim shëndoshme, si ishim shëndoshme me vonë. Në këtë beteje, thot, kur bënë ku ishte koha për të fyrë nga beteje, për në Medinë, thot gjatë kohë si ishte koha pushimit, unë thot, u largoha për të kryer nevojat e mia personale, nga që atë kohë, imi, dhe me thonë, largë për të kryer nevojat e mia personale. Thot kisha një varse që nuk ishte imja, ishte ishe vazhuar nga dikush për grave tjera, dhe kisha me mërakës në kush. Kur u këtena, thot, pashë që ushtria ku bëjt gati për të njësë, mirë për ku vendosa dorën në fytë, në kjaf, pashë që nuk e kam varse. Atëherë në gjithova që pëjt e gëndi ku shë kryer nevojnë ti me personali, sepse e dhja që të tjetë ati, ka që e kisha me porosit atë varse. Thot u këtena, thot, e gjitha varse, kur u këtena, ata kishin menduar se unë jam brenda dhe kishin ngritur tezbe prate. Dhe e kishin vendosur mbi dheve, dhe ishte njësër e gjithë shtria. As kusht nuk kishte menduar që ku është a ishte, sepse e kishin menduar që ajo është brenda, është mbi dheve. Që që shtria njësë me në kryje pejgamberin a lesera, as një i fretyre nuk nuk hati që bashkët e pejgamberin a lesera nuk është mes tyre. Atëherë dhëtë kur pashë që ata ka ndikë unë kishin vizia ndo, vendosa që tre i nëtë vend në mënyrë që kur ta kuptonin, të ktheheshin të mërnin, se s'kisha ku ikja në vend tjetër. Thot dhe ula të qëndrojnë në atë vend. Por, thot pak më vonë, nuk kaloj shumë kohë, vinë një person, ishte prej muslimane, që e Safuan bin Muatti. Zakonisht këtë e linë të pejgamberi Islam gjithmonë në prapa vijë. Që të dëgjonë të poska në i lajmë, poska në i ushtri që të sulmoj nga mrapa, mërtu në i pjesë të i pajisi që më të kriteron ushtri, gjithmonë, si që dhjetë, ushtria ka dhe pjesën e prapa vijës. Ky kur pa që është dikush, pa një hirë, dhe apruhe dhe pyjtë kush është, atëherë ta, mu nuk bora, ishe koha që siste obliguar një gjabin për lesën, ta i mjohën, dhe ta inna li danjo, inna i lehra që unë, ta shotja pejga me të lesëra, qëfar ka ndodhur, ta unë, s'kisha qëpar të temë, atëherë ta i kuptoj që unë kam, jam nërguar nga ushtrija dëbimisht, dhe ta pa kërërës një fjarë, ta zbriti prej dheveje, ullja të tërë, hypa unë dhe gjithë ditë rrugës e jesë të përparë, nuk të përmendur e Zotë, nuk të duar kërëanë, dhe asë dhe një fjarë, të ishë kërkoja, më të thënë, të se kur kërë nëmë e përndim, për të ullër, në ndarë, të ishë në më bëjmë e shenjë. Asë një fjarë të nuk është kumë i kuar mes të rëdyshë, për ishte një nga sahabët e kisnik, nga njëzë shumë pasë. Mirë po shkartë ishte të dojë, momentin që ushtria kishte hyrë në Medinë, ishin rahatuar, ishin shkuar në shpite tyre, nuk shkoj shumë kohë dhe vjen dhe Safuan bin Muatti, ky musliman me Aishën i hypur mbi dheve, të dy të hypur mbi dheve. Ishte këto paraditje. Zakonisht ka njerëz që merren me dhafa rrin në dalin e qytetit, dalin e dalimit, rrin duke parë çfarë po, çfarë po. Sa ku parë që po hynte Safuan bin Muatti dhe Aishën, akoma pa arritur ato në shtëpi, për hap, në bogat i skenarit tim, të për hap, e thane, e këtu asë është puna, për shorët e për dhe ka që ndërruar mrapë. Dhe thënë, mërën me mërën që qëfar të ndodhë mes të sëpërë njëtë. A ishë a thotë, vetohëm në Zotë një muaj rreshtë, asë nuk e dhja se qëfar bëhe. Asë në ishte totalisht i ashtë asa që thuaj në Medinë. Thotë, për vetëm në hasja dhe qëta, që profetja lesin, si ndryshën nga herët tjera, edhe pëse po isha smurë, dhe zakon që kam njerë smurë, këmë rritë shumë apër, nuk më afrohen shumë, dhe nuk të regon të njëtë në dashuri që të regon të zakonisht, ndaj me jesë, ishte dhe nga gratë, ishte mërë dhe jesë tjithë gratë tjithë. Thot, kishte kaluar një muaj, por një muaj në abetë i blonë të në Medinë. Fatkesisht pjesë e këti skenarit, pjesë e këti përgojimi, këtyre fjallët e mjaftë rënda, që robi i thotë shumë, se ka meni rrallë shumë muslimanë. Ndoshta nuk e besonin këto fjallë, mirë po mjafton që po ishte një muaj abetë i këtë në Medinë, pysin shoku shoku, në hake dhe gjullamin, si me ndonë tja, mund të apoja isha këtë, mund të apoja sa ponë të, pra mjafton që e përhapin e tjilë nësë mabet, dhe fjara dhe bot, aqe me shtirë, të që profetja Islam në moment një amë delikatë.
bëkrat për nderin e ti, bëkrat për nderin një muslimani tjetër, argumenta nuk kishte, Kurani nuk zbriste të sqaronte. Kodë nga krau të lajmë, përgojimet, ashetemet, vetëm sa, sa merë një një. Këtë historie ka të reguar Aisha për të zirën pa rrati ishtë qitërsin e këti njeri, që nëna besin të ardhe, është nga zonjët e gratë të pejga mjetë e resë. Edhe zakonisht njësit e pasë të buhën objekt, ashetemes dhe parëmjëtimesh. Ajo të regon vetë të historie, thotë, kisha kaluar rrëth një muaj, nuk merja veç se që buhen me dine. Thjesht e nuhasja që profetja rejë se da, kësa i herë nuk më rritë shumë afer se herë tjere. Një ditë të dola me një nga gratën, nga vjetrat, gratët e vjetrat me dine, që e ku më mista, në nga mista. Djani kësaj ishte nga ato nga fazana që me qitë tërësik shumë me naivitet e përhapë në mlafin. Në të duke përhapë që ka borë ati këshuk shumë shumë. Po pa e ditur se qëfar më habet, qëfar sa i rëndë shumë më habet. Thot, dole me të, si që dinin nga të po, për të kryer në bojët tona, thot personali, jashtë me dines, akuma nuk ishim dërtuar banjo, si një, akuma si kishim dërtuar dojmë banjo, dhe për kryer në bojët personali. Thot, u gjatë rrugës, duke e qërë, thot, asajtë, thot, Jesu kamba në robë dhe urzuën, edhe, për urzuën, thot, u markov djali i mista. E thot, që është kjo fjallë, si e markon djali në tëmë, si markon të musliman që ka marë pjesë në vetërë, musliman nga shokë të pejgamberit alayhi salam. E atëherë më kthye thotë dhe me inat më tha mua, ti pse bën sikur s'kupton? Ti do të luash fin se do të më nëse. Ç'është puna? Po pse do të gëditi se çfarë do? Dhe tonë do të nuk di asgjë. Di asgjë. Se të gjithë me dinja flet për ty. Çfarë flas? Atë i tregon gjithë historinë. Bile djali im është një prej atyre, prandaj më thon. Është një prej atyre që ka thonë të fjalë. Imaginon se çfarë sikleti do të thonë harrova për çfarë kisha ndarë, të më kapi një frikë, më kapi një thënë situatë, do të thonë që u ktheva në shtëpi, nuk disha çfarë të flas. Vetëm do të parë pejgamberin e Allahut, më thash një pleç që të nëna ime, tek prindërit e mi. Ai ka mbaj te. Edhe shkova tek babait dhe nëna ime. Sa po shkon i thot babait sa ai dhe nëna, ç'është kjo fjalë? Ç'është kjo fjalë? Do të sundini Zot të më ndihmoni, po çfarë themi ne? Nuk është puna jonë, Zotin nuk është bretë kurat. Sa ku pashtë të prindrit e mitëm, ata nuk ishin të vendosë atëherë, dhe unë tha, betohëm në Zotë kam qarë, në ditë, në natë, nuk dim, të më thashë në sytë, më të në lëtë, nuk haja, nuk pia, sa që më thanë, të vetë të mos qaj se kishin prikë se të më plasë me qia, të më thëmë prej për qarë të tepë. Si që trekon në ishe, thot, muslimanët në Medine kanë qenë një fitne shumë madhe, sfitë shumë madhe, imaginon që ka të fjarë, dhe s'kishin argumentet, ishtë dykoni me qëpar kishin ata në zemër. Ishin darë në katër grupe. Pjesa maja madhe dhe muslimanve e në mohonte në qëta të tim, totalisht. Sepse e logaristin si për gratë të tyre. Bile nga jemë bërën të batë që burit me gruan shtëpjete, me ma apet për vesë, së bërën ma të tjetër, edhe thoshtë të dikur që më burit, thoshtë të dikur, ti e beson për vetën të ndër. E mund të abosht për njërën ti, thoshtë jo, zotë në rove se beton. Po kurse bënd ti, si as kushin, mund të bëjë a ishe pa shumë të pejga me të rritë. Pra e mëhon të vete jote dhe qëkon mende që mund të bëjë të vebrinë a i njëri, ka pjesë në me madhë muslimane e kështë ndarë të punë. Por, kishtë për atyre tjerëve, që ditrisht, për disa muslimane që eshtë ajo mania, dëshira për të shkuar fjallë dhe mrapa, edhe këta ishin tre persona që më bonë, Zotë i uzbritë të dënimin, i pastrojë duke marë dhe dënimin gjohën e tyre. Kjo është dënimi në jasë që shala i kryinë, kurse s'ka në dënimi në botën tjetër. Kurse më në frikët që e ndezim të muhabet, edhe ata i rinë i mrapa, që t'i trisht nuk u dënumon. Të ishin shumë mjestra, por më stalin s'ken. Po zote ka dënimi e ka në njëse ka në botën tjetër. Një për kjo ishte Hasani bin Thabit, ishte njëri shumë oratorë, njëri që ishte kontribuar shumë për muslimat, po ishte njëri që më përgjësi shkon të mrapa këtu në muhabet. Edhe filloj ta të përhaplat. Një tjetër ishte Mistar, djali i kësaj gruas, që të dhe djalin, dhe një tjetër ishte një grua. Kjo grua ishte motra e njërës prej gratëve të pejgamberit alayhis salam, motra e Zejnebit. Më thënë nga inati që xhelozia që kishte kjo ndaj Aishës, që Aisha ishte një grua tjetër të pejgamberit alayhis salam, ishte më e bukur se gjithë gratë tjera. Kjo si thosh për të bërë punë motrës vet, për të ngrit autoritetin motrës saj, për hap të llafin për Aishën. Mi po çudi trisht. Motra e saj Zejnebi thoshte, nuk mund ta mendoj kurrë për veten time se ta mendoj për Aishën. Kjo është një motra e saj që mund të thosh, ajo mund ta përhapë llapin, nuk e bën të gjatit, po të thënë. Ai
një jetë rrëtukën, gjatë në për të ndimuar në ofërën, kjetë të bakë dhe i të këtire. Grupi 4 ashe i kësi grupi monatik, veç si të mjaftë mjeshtër në të mjeshtër në të tik, e përhapën latin për rupinë asilin skenë, e në një grupë jo i bomë. Pra situata në Medine ishte mjaftë të likatë. Sa që Safani për Muattil shkone i thotë pejgamberit a.s. qëmë të flakë që thuhën, sëse ishte dhe në direktimin të rastë, mëse dhe aja akuzohet direkt të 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 njetë muatë, se përshë, e tim dhe kontributin tim. Mundohet të thoshtë një do njerës, po bërë një gjuna shumë të matë. Një kërë ishte, më abetis prapër, dhe në atë masë që e kishë shumë të shtirë të ndalonin. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kërkoi që të bledhë njerëzit e të pyës, që është video që përbohet të, që të thash Kur'an në posbrisë, Zoti i lindë që të seleksionohë njerëzit, edhe këto e mësime që unë thash në fillim në jetër e pejgamberit ka mësime për gjithë. Kjo është një nga mësimet më të mëdha. Mësimi është që mos fol për diçka që nuk e din, edhe si kur të pëlqej Muhammed, aq më tepër kur bëhet fjalë për ndërmjetin e dikujt. Pasi feja ka vendosur që edhe po e pe ti kën rrugë, e pe a është i qartë duke bërë një veprim, po nuk qenë katër dëshmitar, mos ditë dëshmitar. Katër, vetë të dëshmojnë për një të njëjtën se për ndryshe hanti dënimin. Pra feja është që bëhet fjalë për ndërmjetin e tjerëve, ndërmjet është gjëja më e rëndë, gjëja më e madhe që mund të ketë njeriu. Pra mos ne çka po ndodh tek nesër se ne i mbajmë gjithë programin e parë tek fundit. Flasim me rregull të fesë, edhe sikur ta shikosh, po nuk je i sigurt, po nuk pa të shpëtar, po më bëj sikur se ke parë diçka të tillë. E thash kishte musliman që shkonin natyrshëm këtu në muhabet e mbrapa, duke menduar se nuk është diçka e madhe. Ose duke menduar se kështu tregon një farë sinqeriteti ndaj pejgamberit alayhis salam, po harroni që kjo është gruaja e tij. Është ndërë familja e pejgamberit alayhis salam. Profeti Muhammed a.s. mund të zhjithë probleme në shumë formë. Problemi me ele që mund të zhjithë në të momente, si që bëjnë zakonisht njerëzit me autoritet, me prestigj, kur fillon e lëkundet në hatët pune e tyne, prestigji e tyre, e divorzon të bashkëshortën e ti. Gjëja më minimale që mund të bëndë, e divorzon të dhe shpëton të prej ti si kretë. Apo vjetra dhe me thënë, mund të e mëtë dhe gojë njerëzit, të poshtë dhe dhe një gojë më splisin se bëtë vetër në gjenitiv. Mirë po vetë nuk ishte argument se si është e vërteta, a i nuk e dinte, mërë që nuk dëshon të të pashon të jeti, mirë po njështë që do atëllëshë, gomen. Që që Zoti i latë muslimat rrët një muaj nuk ka zbitu kuronë, nuk të histori, rrët një muaj dhe muhabet vetëm sa bëhen dhe dinë. Situata bëhet më kritike, kur pejgamberi si latë i dëtyrua ka dojtë pyrës që në shokë të ti, pyrës që si me ndoni, si ta zitë të qështë. Pyrëti një nga gratë që do një shërben të këllu më emën, në pak këtë njeri, kjo njeri kështë e rritur për gamele në isë. Edhe një një njëftë dhe ishë për në mirë, në ta, u më emën, të lutët më këshëllo, qëfar me ndonë ti? I tha o profetit Zotit, për Zotit nuk më ndoj kur keqë për atë njeri, për të bajsë. Êshtë aqë qintër, aqë naive, sa i nga një herë zë e gjumë të bukur e letë për bukën, e lejë për atë bukën, ajo të ashtë njeri aqë pastra, së më shkon mendja kur për të tjilë. Por shive se të është një mi, i ta shetem shumë i matë. Zene bin të Gjahsh ishte grue e pejgamberit a.s. Motra e sajnë për haft ishte kërë të la. E kujtë, të farë mëndon të të për Zotin, kur nuk e besoj për vetën time, së mund të besoj për Aisha. Ajo është më mirë se sonë. Edhe një vajzë e një njërim që është më mirë se baba im. Në kur së mund të mëndon të shkatë tjilë. Pashtu, pyti Zeydin, pyti Imam Aliun, pyti Aliun, Imam Aliun, për t'i ruajtur figurën pejgamberit a.s. i thao profetit Zotit, gra, si puna ishe si në shumë, por ne s'kemi tjetë përveç të e. Por nuk e mori të mendim për një mesin, a ishe e tjetë tjetë, edhe pas e ka një jetë për vetër e ka pas shumë respekt për Alijun, por ka pas një farë një të ftohtësie, se ta në momentet më kritike dhe ajta, ta ndaja të tjetë. Edhe të që gjeni hapë për kësaj, kanë që sahabët kanë qenë njerës, më shkutore që kanë qenë njerës, më kanë qenë enje, kanë qenë njerës, kanë patur hatër më vendje, por kur vinë të punët për respekt, për dashurin për njëri tjetër, nuk e vinin besimtarin në asë një tjetër. Që që situata ishte mjaftë kritike, për vitër e islam, për pa vetën shumë keqë, ta të mbledhë një njerës, dhe në të në gjaminë të ti, gjithë muslimanë, të Mekës, Medinës, Medinës ishën dy grupe që ishën pasur probleme, konflikt për njëri tjetër. E ta, dhe gjoni pjarë të përgjeme, o njerës, është dikush për jush, i cili po më akuzon patresisht në nderin tim, në familin tim, për Zotin,
Jo se është gruaja ime, po për Zotin nuk di për të asë në cenë, asë një keqë. Dhe burin të cilin po akuzoni është njeri shumë fisnik, shumë respektuar, betohëm në Zotëta, se sa herë ka marrë pjesë një betej, ka ardhë ka për krah me mua, dhe s'ka hyrë asë një herë në shpinë time pa lejnë time. Dhe si mund të akuzoj këtë njeri, por tha, unë po i kërkoj që o të ndalim e të njeri që fletë, ose më jepë një drejtë që unë kam bëhun gojnë të njeri, sepse po të kërkoj puna shumë. Pra, profeta Elisa më përkohën të se ishte të kusha, e dinte se kusha e kusha të tjerë të më hapet, mi po, po e toshtë njerëzve që shkipti se po bimi qatë, në këtë rësishtë. Në këtë moment, Osejt bin Hudejr ishte pari fisit Aus, ta o profetizohë, betohëm në Zotë se si kur tishtë prej fisit tonë, unë jam i pari kërë ishtë kokën të njerimë. Nëse nuk është prej fisit tonë, ta po është prej fisit vezeve tanë, o ta regullojnë ata, o në jep leje se regullojnë unë, thë. Ako njeri që të flasë, për ndeje në tonë shumë, dhe të bëhë, si kur nesë kuptonë, më thënë, në të rëmë në shka të timë. Mirë po, në këtë moment, i kapi fanatizmi fisin tjetër, ta ti thua ashtu se e di se nuk është me fisin vitë. Se po ti se frysh për fisin tonë, zdoj po është e këtë fjallë. A është për fisin tonë, ti se prem do të me dorët njeri. Që që filloj konflikti dhe acarimi mes sahabëve, dhe thashe zbriti për nga me e sëra të qëtësuar njerëzit, dhe unë edhe për zgjetur hadhë, për zgjetur hadhë me sush, ta ju mashtuat edhe me shumë dhimin, mashtuat me shumë dhe të keqin që kisha. U mërzit për nga me e sëra dhe e lakë të përgjurë. Profetja dhe e sëra shkon në shpinë e Bubekrit, në shpinë në cilin që ndronë të Aishi. Dhe i tha Aishës, o Aishë, nëse ti je e pastër, Zoti ka për të nëzirë në pahë pastërtirë tënë. Por nëse ka diqka, përndohë të këzotë, kërkojmë falje ati, se Zotë i falë gabimë. Ajo tha, kur mi tha këto fjallë, nuk e besojë që mund me thotë profetit Elisa. Por imaginoni në një pejgamen, që pra më në poshë në këtë moment. Tha e pash në sy, pash nga babaj im, nuk fliste, nga nëna nuk fliste. Dhe i thash, ju do të fliste apo si është punë? Këthe një përgjitje, burët tim. A të tha, për të më redhë shumë, shfar më të themi në? Atëherë, a ishja ta, mu përzin gjithë fjallë, zishtë për të them, por thash, unë që ditëm me ju, po të them si se kam borë këtë punë, dhe betohem, Zotë, se kam borë këtë punë, nuk më besoni, në praha papët, po të them se kam borë, do të më besoni, do më bini të shka që se kam borë, por tha, unë them, ashtu si shka thënë, atë desha të them Jakubi, profetit Zotë Jakubi në lejësirëm, pesabën gjemi, dhe Allahu, mustahabë, dhe Allahu, si funë, Jakubi në lejësirëm, që shumë keqë, tha, kërkujet me apë Zotë i sabër të matë, dhe Zotë, si thush është, e di se si është situata, ditë vërtetit. Mi përta, harova e me Jakubit, dhe njështë për stresi kishtë. Por të themë si që ka thëmë baba Jusufit, në Kurani për njërë për sabër në gjemirë dhe në ajetin të rinfunë. Tha, isha e sigur në vetën time. Isha e sigur dhe me thënë që dikur dhe dalë pa pasërtia imë. Pasërtia imë, po më thësë me mërë të kur mendja, se do t'jem aj njëri për cilin Zotit dhe zbrez Kurani. Dhe në këto moment, duke gjendrua për para meje, pejgamberi e sëram, tha, jera gjendja që zakonisht i binte kërë të binte shpadhe, dhe të kone të mbëlluan djerësët edhe i dini, si zakonisht shpikon edhe i si margaritarët të vitin të fyrtët, dhe do të një stik të nuk kaloj shumë kohë, mend që u qetsua, u zua, këthyre dhe më tha ma ishe, gëzohu se Zoti e zbriti të pastërtin të ndër. Ta unë i thash, palindroj Zotin që zbriti pastërtin të ndër. Nuk palindroj të pyrë. Ata kurës ma mori mende që, më të thëmë, më të arribë puna dhe të pikë, sa që unë, më të thëmë, Zotit zbresë Kur'an për mua dhe, në surën Nur, Zotit ka zbritur Kur'an, ka sqeruar këtë histori, njaftë të dimshme, po për cilët dojnë njaftë mësime. Kjo histori që matë në mendë, si akuza e pa drejt nda e ishës, pati njaftë ndikim pozitiv, filluar muslimat të mësën regullat e komunikimit me styrë, si dhe mos për Balkana për paradjukime, ta që themin për përgojimet, dhe Zotin deshë të tha atyre që mos tishtë të mshira e Zotin dhe të fshitë e Zotin gjithë nga pacjën dhe. Aqë që nga i randë që ka që nejë. Edhe i mësoj, si nuk hidrë për ndërës, nuk do të kërë për ndërës në shpitarë, i mësoj që ka të duhet tim këtë të shpitarë. Nëse nuk ka këtë të shpitarë, ata të dënohen. Edhe pse mund të thonë të vërtetë. Zoti mas i qërtoj të gjithë, ata të ta dënimin më të matë, nuk kam për të marrë në dynja, e kështë të temë për monafikët, por e kam në botën tjetër, u dënuan tre persona, u dënuan me dënim penat, të thënë,
fizik, kësani, Gustavo dhe himne, motra e Zene Bin Gjakshi, kurse tash, Abdullah ibn Seluli ishte ai person që kishte thurur skenar në atë formë që ai s'ke të tarë asë njëherë në skenë, asë njëherë në parë. Që se s'kishe ku e kapit, ai kishte thurur në atë formë që nuk din të ai në skenë. Por e Zotit kërkojnë që dënimin të nuk të kenë një, por e kenë në botën tjetër. Dhe Zotit i qërtoj që të kenë shumë kujdes të çështjes të gjumës. Mos përgojon, mos shkojn mas fjalëve, ta mendojnë tek vetja tyre. Aq sa mund beson që mund ta bëjnë atë, duhet ta ta vëmë si situata kthej nga vetja jote. Po besove të vetja jote atëherë, do po pa Zotit që gjithmonë munafikët kanë dëshirë për hapet llafë me besimtarët. Nuk ka fitore më të madhe për njerëzit që urrejnë fen, kur njerëzit besimtar akuzohen deri në tyre. Dhe sot po dëgjoni ka shumë rast. Akuzohen gratë besimtare, mbasi të shamirë dhe duke keni bërë diçka përpara, por ndaj mban i shamir, me siguri. Po diçka që ju thonë për ne. Pra njeriu don me çdo formë të justifikojë budallallikun e tij, duke akuzuar padrejtisht në pjesën e tij. Dhe Zoti i tregoi, mësoi me musliman të ketë shumë kujdes në çështjet e ndërshmërisë ku flitet për ndjenjën e tjerëve. Kjo histori pati shumë mësimi kryesor, Zoti i tregoi shitni rrezikun e munafikëve. Ata jetojnë gjithmonë mes jush, dhe janë shumë të fortë kur Islami është i fortë. Dhe fitoria më e madhe e tyre është kur përhapet imoraliteti, llafe, akuzat në mes besimtarëve. Se thonë edhe këtu janë si puna jonë, jemi gjithë një lloj. Kjo është qëllimi i tyre. E dyta, ndër paqja profeti i Islamit ka qenë ndaj njëri, edhe atë ka sprovuar Zoti. Kjo është një nga faktet më të fortë që Kurani nuk është vepër e Muhamedit alayhis. Po ti ishte dhe për e ti, gjatë një muaj, edhe ai ti ishte ajtë burë si i Kurani, do t'i thoshtë e dikuj, shkruaj një ajet që t'i gjullin gojë në njerëzme, se po bëhet fjallë për nderin tim. A nësot bota për nëshonë kurse tutën, për gjithë në atëm po bëhet fjallë për mënë të tyre, apo për interesit e tyre. Por profetja në Islam nuk ditë të shfarë thoshtë, priste ku t'a sjarë e Zotin të shkëti. Nuk të shonë të t'i pashon dhe ti, por nuk ditë situatë ku shte menë njerëzme. Pra, a i nuk është autori Kurani. A i priste që shfarë i zbretë të Zotin. Po ti ishte autori Kuranit, momenti më kritik dhe më i vonishëm do ta bënte në një moment të tillë. Të shkruante një kuranor e të pafshëm të heshtë në gjithë besimtarët. Ato të thënë. Por të bëjë diçka të tillë, mësimi i tretë është fjala pa fakte, është fjalë shumë e rrezikshme. Zoti ta ruaj, mund të bëhet sebeb që Zoti dënon. Dhe pejgamberi e selam ka thënë në hadith, keni kujdes kur i thoni fjalën tuaj, se mund të bëhet sebeb një fjalë vetme që robi zhytët 70 vite në gjenem, për hirtë të sefja. Edhe pyte dikush nga pranit për profetit Zotit, pëse ata, a të këtë njerë që do të minë gjenem nga atë fjallë që kanë thëmë, me punë dhe rrëmë, me fjallë rrëmë, për të Zotit më shirovë, pa nuk e diti se pjesa me ma dhe banorët gjenemit, kanë hyrë ati nga fjallë të dyre, jo me punë, me fjallë, gjuhën për njerë në gjenem. Pa kini kujdes të fjallë të tuaj, tu ka një moment që, me të fundi që duhet Ebu Bekri quditrisht e kishte ndihmuar këtë mistahën, këtë personin që u bëtë të ladhi kësa njare, historikisht e kishte ndihmuar me pasurin e ti, me jetë rohë, jetë ndihmë mujore. Kë njeri, vetëm për turë nga Ebu Bekri, nuk do të bëndë të diska të tilë. Do t'ja për vajzën Ebu Bekri. Po, kë njeri, pa ditur se qëfar pasurin të kishte, do në të tërë. Por e mori veshë Ebu Bekri, se qëfar kishte bërë këtë mistahë, Zotje, falë, ta bëja i të punë ndaj meje që për Zotje ta. I kam dhënë pasurinë time, betohem në Zot, asë s'kam për të dhënë të pak të më atë njëri. Pas disa kohësht, Zot i zgriti në Kurani në familjarë, duke i thënë Ebu Bekrit, se ka qena jetë vetëm për Ebu Bekrit, ti je betuar kështu, por dhe a nuk këtë dëshirë të t'i falë Zot i gjynarë, dhe se këtë dëshirë të t'i falë Zot i gjynarë, mos e shkot në dimë në bejti, se e qonë keqet. Ata, po që se është puna, shkot dhe betohem, edhe një herë, kam qepë një falë Zot i gjynarë, dhe prapë këtu edhe njëherë Ebu Bekri dhe jep të rogë ndim këti personi që ishte nga personat të cilin dhe me thënë që ishte po dhe promotori kryesor i akuzës ndaj Aishës. Ajo e që në qudi që Hazreti Aishë Zotë që opit në gjithë i ka respektuar këta musliman edhe pse këta nga qenë promotor një fjallë të rëndë kurën shumë të rëndë ndërsa i adimur po të regohat situatë që kishte shumë respekt kishte i parë në njësi e ftohjën dhe ti Hasanin, Mistahun, atë gruan tjetër i respektuar të gjithmonë, përse kjo është provë për Zotë. Pra nuk në bërë, nuk në bërë ishë njëzë, nuk në bërë në tina. Aqë më tepër, për Zotë i vetëm se sjaruar se të ka qenë.
Fuqi mas kësaj sure ka zbrit urdhi për hijab, për rrëmbëlim, ka zbrit urdhi për uljen e shikimit, si një situatë që kërkon diçka të tillë. Edhe atëherë, domethënë Zoti pa ndarë dalluar martesat me gratë morale, që kishte besimtarë që mund të kishin një farë ndjesie, domethënë dashurie për dikë që kishte ose nga Kurejshët, që ishin musliman, ose një grua që kishte Zoti gratë për të ndaluar martesat me një musliman, me një hindujtar, është ndaluar martesat me një musliman, me një grua që nuk është e ndershme. Ka gjërë ndërë në saj, një grua të ndershme, e ndaluar Zoti diçka të tillë, dhe nxiti martesat mes besimtarëve, mes njerëzve të pastë. E lu Zotë Regjistis t'i ruaj gjuhën tonë, t'i ruaj kërët tonë, se zakonisht për të komisurie, kemi shumë këbaj, për jetën tonë përdiqme dhe për Zotën përgojojmë, marë në përgojë, bëjmë të në shëtemi. Ndo shë nuk e dim peshën dhe rëndësi kësa gjojë, por po t'ishtë pa peshë, në do t'kriste Zotën Kurani për mërë, Zotën ka thënë në përgjësi për qështet e përgojimet në shëtemeve, a njëri që përgojon vajnë e tjështë, si kur për e haku fomë. Dhe imaginoni situatë një që haku fomë, që farë një rivë është, dhe ti isha unë ai person, që ti e person të gjë shumë rëndë. E kur bëhet fjalë për ndërën të kujtë tjetër, mund të bëhet shumë rëndë, sa kaqë, mund të bëhet fjalë, mëse mund të bëhet kërë se dhe që Zotë realisht të dënon në këtë bëhet dhe mund të tjetër, dhe Zotë në ruajt dhe i kratë gabimet, në ai ruajt ndërën tonë, ndërën e familjeve tona, dhe në bëhet për e tyre njëtë që bëhen shkap për kërcimin e fesë, dhe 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 për kërcimin e